Faleminderit që po kaloni këtë pasdite në shoqërinë e Vision Plus dhe Visionit të pasdites. Ne vijojmë të flasim pak për marrëdhëniet mes djemve dhe vajzave. Gjithmonë më shumë martesat po shtyhen, shumë vajza preferojnë të bëjnë karrierë dhe më pas të martohen, e njëjta gjë edhe nga djemtë, kështu që ne flasim pak sërish për mënyrën se si është komunikimi. Ne e lam tek pika që ndonjëherë paragjykohet vajza në momentin që bën hapin e parë. A mund të merret kjo gjë si bazë, pra mund ndodhë që mos krijohet një marrëdhënie serioze, sepse djemt mund ta shohin si dobësi ato kur e shpreh, Elsa, si mendon? Edhe po, edhe jo, do me thënë jam 50 me 50, se është në varësi se si e percepton se cili. Po. Por, ajo që doja të prekja pak të kjo pjesë, është fakti që ne në tërsi, edhe pse kam ndryshuar brezat, kohët, unë e thash në kryetërës, ne kemi ndryshuar, edhe duke qenë se jemi këtu ku jemi, ne i shmangemi përgjegjësive. Kjo është pika, kyçe në të cilën rrotullohet gjithë gjëja dhe mënyra si ka ndryshuar. Ne i shmangemi përgjegjësive në jetë, nuk duam të krijojmë gjëra serioze, po flas për të dyja gjinit, nuk po bëj asnjë diferencë. Dhe duke u shmangur, ne humbim shumë çka gjatë rrugës pastaj, se jemi gjithkohon, jo, s'jam gati. Do të thënë asnjëherë nuk e shohim, nuk e ndjejmë, nuk e vëm veten në pozicionin e të qenit brenda diçka. Sigurisht një marrëdhënie ka nevojë për kohë. Dhe ka nevoj për prova, për gjithë shka, se sigurisht ti duhet të testosh, leta quen për marrëveshje fjale, vetën tënde në marrëdhënie me tjetrin dhe anasjelltas, dhe askush nuk po kërkon një unaz për një javë, dhe më thënë se është absurde, por gjithsesi duke u testuar e gjitha, ti e në brënda sa marrëdhënie, e jeton, e ndërton, i jep kohë, i jep vëmëndje, jep dashuri dhe pastaj gjërat shkojnë vetë. Po me të shoh edhe me të bëhet në këto kohë që jetojmë është që të gjithë duan të ti ikin gjërave dhe jo të rrinë në një gjë. Edhe Vera është dakord me këtë konstatim. Jo, Vera, ti ke pasur një kohë tjetër në shoqëri maskuliniste në përgjithësi. E gjitha ato kohrat kanë ndryshuar goxhas dhe ne kemi fëmijë tan, kemi një profesa që po i shikojmë. Kur në kohën tonë atëherë ka qenë tabu virgjëria. Tani ka ikur fare, as që diskutohet më. Po, a mund të merret si kompleks nëse një vajzë ja shpreh dashur dashuri? Jo, unë jam shumë hapur. Hapi avancor, po pëlqim. Unë nuk fare, nuk paragjykoj asnjëri, unë të thashë në fillim, në qoftë se është në mes dashuria, unë si vajza, si djali, të dy kanë të drejta shprehin. Pastaj varet se si e pret djali, si e pret, atë duhet të shikoj vajza, duhet të, aqkosa ka ndegjur me atë, duhet të shikoj mendjen e tij. Jo t'ja thua është duke ditur që ai mund të kthejë një përgjigje negative dhe ku mbeta. Po, si ka nisur historia jote, Jona, dhe ta bëj këtë pyetje për të kaluar pak tek mënyra se si propozohet sot, qoftë edhe nga djemtë, se pranvera na solli në vëmendje mënyrën e bukur nëpërmjet poezisë. Letrat e dashurisë nuk besoj përdoren më sot, edhe nëse përdoren, më thash pak më parë, mund të shihem pak me skepticizëm, apo... Mirë, ja, kam... si por do ishte shumë bukur në faktor, rikthej po e njëta kohë, sepse ditën e sot me çdo gjë digjitale e humbet atë ndjenjën dhe transmetimin e emocionit që ti mund të kesh në përmjet një letre, pusulle, apo një trëndafili të dhënë vajzës direkt. Në fakt, historia ime ka filluar në kohën kur... ekzistonte vetëm një telefon, nuk kishte as foto për të dërguar, as video për të bërë çate në call. Dhe mbaj mend për një vit të rjesht, unë me bashkëshortin tim kam komunikuar në përmjet e-maileve, duke qënë që nuk më lejonin as të dilja të pia kafe me një djalë, pra kam qënë tipike e atyre vajzave që kanë qënë të ndaluara të frekuentonin tradicionale. Pra tjerkale, po, edhe me ta bumbit gjitha, si një vajzë tiranse. Dhe pas një viti, si duket, edhe aji normalisht ndjenja shtohej dhe unë nuk po i ofroj a mundësin, a i donë të më njite, më shkuar një mesaj, më thotë, ku do jesh sot, ishte ditë e djelë, edhe unë i shkuaj në e-mail, i them që do jem në Durrës me familjen time. Okej, nisem, shkoj në Durrës, sa po unë ulem në tavolin, a i vjen në tavolin dhe i jep dorën babaj tim, mamas time, i thotë, unë jam djali që pëlqej vajzën tuaj. Si të lutem? Ty a ishe gati se ndoshtë mund mos pëlqen të kjo gjë, pra ty të karasti që pëlqen, po për sa kohë? Nëse ndonë kur gati një vit, do të thënë një komunikim i tillë dhe pas një viti, sepse un kisha marrëdhënie me atë në studio, sepse ai ishte arkitekt, un arkitekt, po ai ishte në studio që ai vjen, pra nuk ka qenë
sot për sot, se mëse kjo nuk jo, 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 pra ta i një një vit, pra njëri duhet njohur. Ditën e sot me, ti sa poqon një mesaj, pranon direkt një kafe, pasta një dark, pasta shkon shpirt, opa, u martove, për një muaj ti e martuar dhe kjo në të familje në korniza perfekte. Dhe pas sa kohësh, si që po ndodhë rëndom në merinin e sot me, dëgjojmë shpesh fenomenin e divorceve. Pse ndodhë divorce? Ti duhet a njohësh atë njëri. Ti nuk duhet jesh asnjëherë ai njeriu që pa e njohur tipin, karakterin, pa jetuar me njeriu, veset e gjërat, nuk mund të japësh një definicion lidhjes suaj, raportit tuaj. Jo, se kjo është temë tjetër, nuk është kaq e thjeshtë. Është martesa ndodhi për shumë arsye. Nëse martesa ndodhi me dashuri, çfarë do lloj sfide ndodh mbrapa, çiftet i përballojnë. Dhe ka ndodhur shumë herë që çiftet që janë martuar me dashuri e kanë përballuar, nuk shkojnë deri në divorc. Ndërsa, kur martesat bëhen për arsye tjera, shpeshherë çon në divorc pa u menduar fare, nuk e vënë në dyshim, stop, mbaroj, sepse kanë në arsye. Do nuk është kaq e thjeshtë pjesa e divorcit, thjesht me këtë lloj marrëdhënie, sepse edhe sot bashkëtesat janë ato të cilat po shkatrojnë një familje. Edhe duke pasur bashkëtesë të gjatë, pa u celebruar, pa futur në një kornizë, të themi, nuk po merr nuk po merr pra nuk dua më që të kontrollohemi, nuk dua më presion dhe dua më atë pavarësinë tonë. Pra, edhe dhe jetë për vajzat, po më ka vetëm për vajzat. Kjo është një gjë që unë mund ta shikoj si element që shumica e çifteve të sotme po largohen nga njëri tjetri, sepse tani ti të jetosh me dikë në shtëpi, dikush mban celularin edhe partnerja po ashtu, ti je gjithkohës duke çatuar, fillojnë këto xhelozirat, ftofjet. Dhe këto janë ato gjërat që ka humbur bashkëbisedimin. Po, është problemi. E thash pak më parë që ne kemi pyetur të rinjt nëse duhet kontrolluar apo jo telefoni, se ndonjëherë konsiderohet si një formë për të krijuar besimin, sa është e drejtë ose jo, ne do ta diskutojmë, por ndjekim çfarë thon të rinjt në lidhje me këtë gjë, nëse duhet kontrolluar dhe nëse e lejojnë që të kontrollohet telefoni. Përshëndetje të gjithëve, jeni me mua Kelin dhe sot do të pyesim qytetarët e Tiranës nëse ja kontrollojnë celularin partnerit të tyre apo jo. I ndjekim reagimet të tyre. Ja kontrolloni celularin partnerit tuaj? Jo. Po ai? Me raste. Nuk kam. Nëse do kesh? Jo, s'besoj. Asnjëherë. Po ai juve? Nuk do ja lejoja me thënë drejtën se nëse do jetë besimi, pse duhet kontrollohet telefoni? Okej, po passwordin e celularit duhet ta di? Pak a shumë, po, passwordin po, po deri tek passwordi, jo më shumë, jo Instagrami apo gjë tjetër. Jo, yes. Jo asnjë. Po ajo juve? Varet, nëse do na i kontrollon dhe. Se do ja lejoni, do më thënë që partnerja t'ju a kontrolloj celularin? Po, këto i ka lidhja, edhe i kontrollon. Po juve pse jo? E po nga që ne investoj. Po, passwordin e celularit duhet ja keni njëri tjetrit? Po, duhet ja kemi tjera. Okej, edhe Instagramin gjitha? Gjitha, Whatsappin, TikTokun tjera. Okej, ajo ty ndërsa ti asajt jo? Unë po, edhe ajo duhet i keti. Jo. Po, a juve? Jo. Po, passwordin e celularit duhet ta dini? Jo. As rrjete sociale? Jo. E mbani gjithmonë celularin me vete? Po. Jo, asher. Nuk... Jo. Po a juve? Ose më sa këtë gjatë kontrolon? Jo. Jo. S'kemi! Oke, nëse do kishit dhe a kontrolonit, si pas mendimi tuaj. Në qofë se do i besoja, nuk do ja kontroloja. Në qofë se do t'i besoja, s'do përmerja hiq me ta. Oke. As nuk do e leja, as nuk do t'ja kontroloja. Nuk kam një partner. Nëse do kish? Nuk e di. Pa jo, do ja lejoje që do ta kontrolloj celularin? Do ja lejoja, po kam përshtypje që nuk do ishte nevoja që ta bënte, se do kishim marrëdhënie besimi. Do ja kontrolloje celularin partnerit? Ja, besoj. Unë do, nëse do bëte ky rast, nuk besoj të kontrolloja sepse doja besoja, do kisha do besoja partnerin tim. Çu do të kem? Shumë e vogël prapa. Then beça doja. Si do ja lejoja? Po besoj, mund të thajë jo. Kontrollon të celularin nëse kisha të jo. Jo, nëse do kisha besim aq sa duhet. Po ai ty? Do e kisha problem. S'kam ne gjë për më shef. Jo. Pse? Po ti asaj? Jo. Po passwordin e celularit? Jo, fare. Unë jetën tim, ajo jetën e vetë. Po, jo, jo. Jo. Po, a i juve?
Jo. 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 Pa i juve? Jo. Jo. Është drejta e tij, siç është drejta ime që mos lëndon. Absolutisht jo. Pa i juve ju a kontrollon? Normal që jo. Besoj se po, nëse do kisha një dyshim, me se se po, po nëse nuk kam dyshime as pak që jo. Ai ka përvjesën e vet, nuk kam asnjë time. Po ai? Unë do e lejoja thjesht që të më besonte, unë kam pa problem fare, por që se kam shumë bezdi, do më thënë. E shkëm menit passwordet? E celularit? Po, pa më rak fare. E Instagramit, rritëve sociale? Po, dhe është okej. Okej. Të ndodhë për që për shumë unë nëse e keni passwordin e celularit, ja kontrolloni fshehur asi? Jo, nuk do ndodhë. Seriozisht, jo. Apo vetëm syrin atje? Jo, jo, nuk do ndodhë. Fare. Nëse do jetë besimi, nuk ka nevojë për këto gjëra tjera. Faleminderit. Ciao. Ndonjëherë. Ndonjëherë po, se jam i martuar, dhe ndihem xheloz nuk e pa. Okej, pa jo juve? Po, patjetër. Dhe shkëmbejmë edhe passwordin. A, pas ka diçka të fshet ajo, tha Jona, në momentin që vajza tha unë nuk e jap kodin e Instagramit. E, Jona? Për deri sa ajo lejon diçka dhe diçka tjetër nuk e lejon, atëherë në këtë që e lejon ajo nuk ka asnjë gjë të fshet, ndërsa në pjesën e kodit të Instagramit ajo ka diçka të vogël. Mirë, tani këtë diskutim ka diçka ajo nuk ishte të dashur. Okej, okay, patjetër, po thjesht nga mënyra se si e po ushpreh. Ajo që ndodh në biseda të tilla është sepse shumë vajza justifikojnë apo edhe djemt. Kemi biseda mes vajzash që nuk duam që i dashurit të na jesh apo edhe e kundërta, pra djemt thonë që janë tema delikate që bisedojmë me njëri tjetrin dhe nuk duam që të fliten. Unë jam kategorikisht jo për asnjërin. Do të thënë as nuk dua të shoh celularin, as nuk dua të më shohin celularin. Fare. Nëse do krijoj dhe do krijojnë besim për mua, është thjesht çështje besimi edhe kaq. Nuk dua sepse ka edhe një fenomen që del pastaj këtu. Nëse do kontrollohen celularët e partnerit, do me thënë, të ndin dhe anasjeltas, mund të kryosh ide të reme, mund të fillosh teorira, keqkuptime, gjëra që s'ekzistojnë fare, se tani gjithë cili pavarësisht të qenit partner me tjetrin t'i ke edhe një jetë profesionale, po një njerëzit e tu, ke një rreth shoqëror, ke një, në fund fundit t'i e një individ, nuk ti nuk je ngjitur pas partnerit edhe jeni dysh dhe merrni një celular binjakzoni. Nuk jam për këtë pjesë fare. Do të thënë, ka një gjë që është privatësi, ka një gjë që pastaj është e përbashkët që janë të tjera gjëra për mua. Nuk s'është fare as dashuria, as besimi, as nuk janë të celular. Jo, me vajzën nuk ke pse ta prekësh fare celularin, se pastaj dhe një thjesht dhe një mesazh, për shkakun mund t'ja dërgoj një shoqe për një punë të mund. Mua më ka rastisu shpesh të karë, a i ma linde mua se Beni nuk i përdor të teknologjin, fare këto me tacha i si do në fare, dhe vjeshat Beni i bënde një celular kajt vogël, që unë ja kam në shpi, nuk i shikon të fare dhe shkruan të, filon të edhe shkruan të. Ka bërë vaki për shumë që Beni ka bërë një tekst një këngëtares, dhe ajo i ka shumë, o yll, ma e kishe qarë, e kishe bërë shumë të bukur. Për një njeri për shumë që nuk e di se qarë ka bërë Beni, pa. Ti mund të bë, domethënë për një gjë të vogël, për një shkak të vogël fillon shëri, keq kuptim. Gjithsesi, domethënë unë jam kategorisht kundër asaj vajze. Edhe Reginën, sepse Jona deri diku e dha atë mendimin e vet që në fakt nuk është edhe formë ndoshta, po ka çifte që zgjedhin të kenë të njëjtin Facebook, pra me emër dhe me dy emra. Duhet. Je dakord me Karin? Është zgjedhje, është zgjedhje personale çifteve, por nëse ata kanë besim tek njëri tjetri, mund të zgjedhin një Facebook përbashkët, mund të kenë të veçantë sepse ndonjëherë ndodh që mund ta ketë përbashkët dhe ai apo ajo hap një Facebook fallco. Dhe si do që tjetë, atë që do ta ketë në mëndje, do ta bëjë. Përvërsisht, sa do të mundohemi të i kontrollojmë gjërat pak të nga nga si përfajsore. Qështja e besimit, do qështja e besimit. Êshtë mënyra se si kryojnë besimit. Do që ta në fillim, edhe mund të kontrollohen sa kryojnë ta i besimi si përfajsor. Pasaj ti e kupton shumë mirë qëfar karakteri ka vajsa. Po mësua duke kontrolluar, përse është kushtirë, jo, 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 të veten, po do të përkushtohet dhe do të bëhet impulsiv apo posesiv ndaj partnerit tjetër. Thelbi i gjithë bisedës është krijimi i besimit. Besimi, unë ju falenderoj shumë që ju kisha në vizionin e pasdites për këtë temë që në fakt na prek të gjithave. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ne do të shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.